Përshëndetje shpirta në evolucion. Sot jam këtu të të them që në qoftë se edhe ti je nga ata persone që bën shumë përpjekje që të kesh një partner në jetën tënde, të kalosh mirë me atë, të kesh pasuri, shëndet të plotë, të kesh lumturi, të përparosh dhe të ndriçosh në çdo gjë që ti bën dhe ke bërë shumë përpjekje dhe nuk e ke gjetur shkakun që ti dënon, bllokon veten tënde dhe e le mbrapa, po të them që sot jam shumë e lumtur që bashkë me mua po të të ndihmoj dhe ty. Dhe të ndihmoj ty që je gati të ndihmosh veten tënde, të pranosh dhe të punojmë së bashku në privat ose në grup që të lirojmë veten tonë nga ligji i përkushtimit tek prindërit tanë. E kam zbuluar, e kam punuar me shumë punë personale dhe sot jam gati të ta shpreh dhe ta ndaj me ty dhe të them që së shpejti për të gjithë juve që jeni të interesuar të ndryshoni jetën tuaj në të gjitha fushat e jetës, jam këtu dhe filloni të zini vendin tuaj për trajnimin ndërmjet platformës Zoom ose në privat në qoftë se s'doni në grup, po do bëhen grupe të vogla, që të arrijmë të lirojmë çdo gjë që na bllokon. Në qoftë se vërtet do të bësh atë hapin që deri tani nuk e ke bërë dot, hapi i parë është të merr vendimin që të hysh në këtë trajnim. Ose në qoftë se nuk do, mund të bëjmë terapi private. Ju falenderoj dhe ju mirëpres të gjithëve, më shkruani në qoftë se doni të merrni pjesë. Ju falenderoj. Ditë të mbarë.